Sot para 3 vite u ndan nga jeta veterani i ushtrisë qelimtare të Kosovës, ish veprimtari i hershëm i çështjes kombëtare, gazetari e publicisti Valdet Berisha. Kuntin e hidhur nuk donim ta pranonim si të vërtetë. Nuk donim të besonim asë si ikjen e parakoshme e të befasishme të tij. Pikëlluese, trishtuese e dhëmshme, humbje e madhe për familjen Berisha, shokët, kolegët, miqt dhe për të gjithë ata që e kanë njohur. E donin të gjithë, si kundër edhe ai që i donte ata. Edhe ne që punuam me te e donim. Ai na bashkonte në sa manifestime, duke drejtuar e moderuar tubime të ndryshme që jo rallë herë na emociononte. Ndërkaq, edhe sot na bashkoi pranë lapidarit të tij në 3 vjetorin e shkuarjes së tij në Amshim. Veterani i UÇK-s, ish gazetari i medjave të shkruara dhe elektronike, ish zyrtari komunal i informimit në Klin, veprimtari i hershëm i çështës kombëtare, që nga shkolla e mesme, udhëheqësi, moderatori e drejtuesi i shumë manifestimeve kulturore, për kujtimeve, akademive, për lëshëtarë të UÇK-s, e kishte dhunti shkasin dhe zhdervjellsin në këto evenimente historike, kulturore e përkujtimore, të cilave u ajepte madhështin dhe peshen. E donte profesionin e gazetarisë. Pas luftës punoi në Radio Driona në Klin, shkruante edhe për gazeta. Pasaj këtë profesion e ushtroi edhe në Radio Televizionin e Dukagjinit. Po ashtu ishte pjesë redaksisë së revistës Lyra, që botohet me rastin e mbajtjes së festivalit folklorik mbar kombëtar i këndojmë lirisë në Klin. Kudo u dallua për guximin dhe përqasjen e temave. Valdeti shquhej në hartimin e teksteve për manifestimet të ndryshme që nga UÇK-ja e të tjera dhe të tjerat të karakterit historik e kombëtar. Kishte një zë karakteristik, kumbus e epik për këso ngjarjesh. Fjala fund është shumë e vështirë, do të donim që ta shihnim atë moment si fillimin e një karriere të re, duke shpresuar se do të dhuroje momente gëzimi, kënaqësie e emocione, sidomos në moderimin e manifestimeve të ndryshme historike, kombëtare, kulturore e të tjera me zërin e tij të veçantë që jo rallë herë shkaktonte rrënqethje. Ai më nuk është në mesin tonë, pasi që vdekja e mori para kohë në moshën më frytëzënse për gazetarinë dhe krimtarinë. Është gjithsesi një humbje e pakompensueshme. Valdeti shkoi në Amshim, por ai la gjurmë të pashlyeshme pune përkundër sfidave që pati duke i përballuar me qëndrimin e tij të pasyeshëm. Dhe nuk e kishte lehtë në këso rrethanash e betejash jetësore. E ruante optimizmin, merrte frymëzimin për të vazhduar rrugën jetësore e krijuese. Valdeti shquhej edhe në publicistik e krijimtari, sidomos për ngjarjet historike e kombëtare, duke synuar ndriçimin e tyre, sidomos gjenocidin serb që kishte përjetuar kombi ynë në periudha të ndryshme. Ai më njëherë pas luftës ju qas me zell e përkushtim kësaj pune, duke filluar nga vepra e parë e tij mes dhëmbjes dhe shpresës, dëshmi për 135 të pagjeturit e komunës së Klinës, pastaj masakra në familjen e Isuf e Isrev Dushit nga Gjurgjeviku i madh me 1913, ku nga kjo familje patriotike në altarin e lirisë dhanë jetën gra, fëmijë e burra, 18 të djegur dhe 4 të tjerë të masakruar. Ka lënë zbrazësi kudo që kishte punuar Valdeti, kishte para vetit shumë projekte krijuese e kulturore.